I nxehti afrikan ka prekur edhe qytetin e Elbasanit, duke bërë që temperaturat të jenë binormalen, sa të kujdesshëm janë qytetarët dhe sa mundësi kanë ato për të përballuar këto ditë nxehta. Ndikimi i masave të nxehta të ajrit vazhdon të mbizotrojë në qytetin e Elbasanit, duke bërë që temperaturat të rriten binormalen. Temperaturat e larta janë bërë të vështira për të përballuar nga qytetarët. Disa prej tyre janë drejtuar breakdate-it, disa të tjerë pishinave si kurse nuk mungojnë edhe ata që struke në shtëpi apo parqe. Por ka edhe nga ata që nuk i shmangin rrugët përvëlluese dhe në orët më të nxehta të ditës për të kryer punët e tyre. Ndo nëse mjekët rekomandojnë mos daljen e moshave të treta dhe asaj pediatrike, nuk mungojnë rastet që edhe këto dy kategori i gjen jashtë. Qytetarët shprehen se nuk mund të kufizohen nga moti i nxehtë për të kryer rutinën e tyre, edhe pse hasin në vështirësi. Rrim në përhijet, se përke që jemi, na përta se kalamajt më dilin dil, po nësë nuk në rrihet, dalim. Në shfi, rrim në ashtu fresko, me nuk për ashtu temperaturën. Ma te për na interesohet kalamajt se na nuk përru me fatë. Për të bën shfi, e shfi, papa i sotë, si shfi e jashtë, i sotë është një problem është. Duke e cërë, duke lëvizër shumë, duke netë në përhijet, duke përnuar, duke pi edhe ujë. Ta shi, ke ujti përshkojnë. Po në shtëpi si e përballoni, keni mundësi për të freskuar? Kemi. Shumë keq. Temperatura e lartë. Po ne kemi problem, për shembull, jam banor i kantonit të ri, kemi problem shumë me ujin, e pish. Ku janë kosh? Ku janë kosh? Nuk ka zgjidhje. Kemi marr krye plagun atje në telefon. Ai thotë drejtoria thotë nuk kemi çfarë të bëjmë, thotë nuk ka ujë. Ai ka shumë arsye tjera pas. Po pse dilin këto orare të qanë të nxehta? Ku të shkojmë? Kemi hall. Po ne s'dolim për qef për hall. Kush del për qef? Po në shtëpi a keni kushte për të freskuar? Po në shtëpi po. Çfarë bën se na duhet dalim për hall? Sinoptikanët parashikojnë temperatura të larta në vijim, gjë e cila duhet të rrisë më tepër vigjilencën qytetare për t'i përballuar ato.